fusha me presion atmosferik të lartë ka ndikuar në territorin ton, por me të me gradient të rrallë presioni, ka qenë kohë e kthjellët, mbas dite ka patur vranësira të pakta. Temperaturat në tuta dhe më të larta kanë qenë për pjesën veriore, nga 8 deri 12 dhe nga 20 deri 27 gradë. Në vendet e urta nga 8 deri 12 dhe nga 22 deri 29. Në pjesën juglindore nga 7 deri 11 dhe 22 deri 26. Në Bregdet nga 11 deri 16 dhe 22 deri 26 gradë. Ekziston një fushë presioni atmosferik të lartë, përsëri me shtrirje të zjeruar që fillon që nga rajonet e Atlantikut dhe sikurse vjen në re në seri të vendosura qendrat e presionit të lartë. Njëra ndër të cilat ndodhet edhe në detin Tiren, por kjo paraqitet e dobët. Kurse presionet e tjera të larta, këto janë zhvendosur më në lindje si rezultat i këtij sistemi frontal atmosferik që ka zbritur nga rajonet veriperëndimore dhe njëkohësisht ka dobësuar në një farmase fushën e presionit atmosferik të lartë edhe në rajonet tona. Por fronti atmosferik i tipit ftohtë që lidhet me këtë sistem është në zhvendosje për drejtim të lindje juglindjes dhe ka një ndikim shumë të dobët në territorin tonë. Prandaj dhe parashikohet që për 24 orët e ardhshme të jetë në përgjithësi kohë me vranësira të shregullta. Vranësira do të jetë më theksuar gjatë ditës. Era do të hyjë e lehtë nga veri perëndimi. Temperatura me ullët e me lartë në vendet malore do të jetë 9 dhe 22 gradë. Në vendet e ullëta 13 dhe 26, në Bregdet 16 dhe 24 gradë. Miru papshim. Edhe tani ftojmë të ndiqni dokumentarin e Kinostudios Shqipëriere, Rron Populli, Rron Enveri, i cili i kushtohet vizitave të shokut Enver Hoxha në rrethin e Fierit. Përmes paneve të filmit jepen dhe transformimet e bëra në të rreth në vitet e partisë. Qadrëm e kishim ngritur aty në bahçe. Aty flinjim dhe në ditët e tërmetit. Pa pritur, në oborë hyri shoku Enver. Në takoj të gjithve dhe në pyeti. Në kohën që shoku Enver po ikte, në navajti me njëherë në bahçe, këputi një degë me shenjë dhe adha shokut Enver. Shoku Enver i thatë faleminderit, por jo kështu, se degën e duam për sëri të në japi prodhim. Nëna i tha e di, por vitin që vjen, shega do prodhoj akoma më shumë. Shoku Enver qeshi dhe e përqafoj nënën. Kur ishit dhe shoku Enver, na përkësoj, neve, punëtojt e nafës, edhe na uroj për rezultatet e mira, që zhvulluam vendburimin në Kërqëror, sepse armiq e betuar, thoshi që nuk ka në Kërqëror nafës. Fakti, ne e zbuluam, i dhamat dhe partis dhe në burimet që kemi edhe sot. Bas i mbaroj mua betin, bas dite, doli të këporta. Aty të këporta, hodhi sut nga lagja e balajnë, edhe pyeti, i tha Gjasullo, sot Gjasullo, o pa jo lagje, e kujtë ashtë, e hekalit. Po ku mësojnë ata nxenësit? Këtu në shkollën tonë, tha Gjasullo. Por e larkë o Gjasullo, sigur thonë shokën verë, tha Gjasullo, larkë eshtë. Po duhet ta regulojmë këtë punë. Në basë një viti, apo 6 muaj e këshu, u regulua, shkolla funksionon edhe sot që mësojnë zancit e lagjes balaj. Kër erë një shoku e verë, unë i dërgova shpite e vjetra, që ka ishëm rritur 10 fëmija tjenë. Edhe, hymë edhe në shpite e reja, dhe e më tha, ju nënë rokshit shumë mirë. Unë i thash, me gjithë të tjertë. Edhe pasan, më përqafoj, zërin e tijen e kam të gjallë, su ku vizitoj sot me te.
sa i rënë bashkë me ne. Në 1921, vjen i deleguar Shoku Enver në shpinë e Rafael Petros. Tuja tjeta, si je, mirë, mi e pi cigarë duanë, e mora cigarin. A unë jam i deleguar dhe nga grupi komunist. Duhet bisedojnë qka me i gubet. Më pyët mua, Shoku Enver, po me këta thotë si shkonin, me fashisat. A shumë ata kam punë në tyre, neve kemi punë tonë, dhe kusurë të japim vonë. Pas shkrimit të partis, edhe në myzeqe e Malakastër, u rrit lëvizja revolucionare komuniste e antifashiste. Në ditor të vitit 1921, u shpërnda kudo thirrja që njoftonte krijimin e partis. Popullit trime patriot, i fjerit dhe Malakastrës, që në thirrjen e parë të partis u hodh pa rezerva në luftën nacional shqirimtare. Më 14 korrik, 1923, u mblodh në Poqem dhe vendosi unanimisht t'i përgjigjej si një trup i vetëm ofensivës të ushtrisë fashiste e bandave të tradhtarëve të ballit. Në 17 maj të vitit 1923, më shumë se 60 të reja dolën nga qyteti. Ndërmjet tyre ish edhe heroina e popullit Liri Gero. Ato të gjithë kaluan në hundën e pushtuesve e u bashkuan me çetat partizane, të cilat zhvilluan në 10 betejë. Në këto betejë ran edhe heronjtë e popullit Ramiza Ranitasi, Liri Gero, Dino Kalenja e Dervishe Kali, si dhe 453 dëshmorë. Ata nuk vun lule në themelet e Republikës, por jetën, të rritë, gjakun e tyre, dhe kalon lavdije e tyre bres më bres, e do të tregojnë për ta malet, fshatrat, qytetet ku kaloi revolucioni ynë popullor, ku ndërtohet socializmi. Ndërtohet socializmi, zbukurohet e begatohet vendi, arrijen sukseset e para. Shoku Enver viziton të parën ekspozit kombëtare të buqësisë. Unë pash njërën nga të katër ekspozitat bujqësore të hapura në vendin tonë, atë që u hapë në qytetin tuaj. U kënaqa shumë me rezultatet dhe uroj që nga vitin e vit të keni më shumë ekspozitat të tila, e sidomos më shumë rezultate e rendimentet të larta. Kolektivizimi është e vetë mja rrugë për të qërënjosur urin dhe mjerimi, për të bërë fëmijët të rriten e formohen si njerës të vërtet, me dashurim për popullin dhe partin. Bashkimi do t'ju asjell begatin. Në Shoku Enver, në kooperativën e Sakranit,
që faqe këna i sinë tia për këtë kooperativ dhe tha, juve kemi një fush shumë të bukur, të ngritur si tabaka. Një nga veteranët tanë, Nuredin Aliu, i tha, shumë e bukur shoku Enver, po u tha për ujë. Shoku Enver me njerë ju përgjigjë, edhe vetje në ujtë, do ja shojnë tashmen me dojë mos partia. Prodhimet bujqësore, si në Trithra, Pambuk dhe kulturat të tjera, në rrethin tuaj është fakt se ka rezultatet të larta. Për prodhimin e drithrave të bukës, rrethin e fjerit duhet ta konsiderojmë një nga hambarët më të mëdhenj të vendit tonë. Këtu shteti ka bërë investime të mëdha për sistemim tokash, mekanizime e kanalizime. Vetëm për tharjen e kënetave janë shpenzuar 1.6 miliard lekë. Tani, fushat e fjerit janë bërë më të bukura dhe më pjellore. Prandaj, t'i shfrytëzojmë sa më mirë mundësit që ato të bën me të vërtet hambari Shqipërisë. Si pas porosive dhe këshillave të vlefshme që la shoku Enver në kooperativën bujqësore të Zharzës, në shkurt të vitit 1958, kjo kooperativë që mban sot emrin e tij, merr rendimente të larta në drithrat e bukës, fasule dhe kultura të tjera. Gjatë vizitave në rrethin e fjerit, shoku Enver ka vizituar në qeshor të vitit 1968 edhe kooperativën bujqësore të Grecalis. Shumë shokun e Enver, të tenda ku se nësërnoqin domatet. Ajo ishte e ullët, por shokun e Enver u futë brënda dhe u thotë shokjeve që punonin atje. Ky kryetari juaj nuk ka menduar për ne të gjatët. Ne qeshëm e ai filloi të pyes për punën që bëhet në sektorin e perimeve. Duke biseduar ngrohtësisht me kooperativistët, ai ndër të tjera tregoi edhe se zhvillimi në rrugën socialiste do të thosht të përqafoje të renë, për parimtaren, të ruaj vlerat morale më të mira të njeriut si ndershmërin, pastërtin e shpirtit të trupit, të ruaj zakonet e mira, duke luftuar në të njëtën kohë për të zhduku çdo gjë të keqe e të prapambetur. E këto kërkesa, nënvizoi ai, arrihen vetëm kur ecën në rrugën e partisë. Pastaj për qumshin që merrim nga një lop gjatë vitit.
I tregova që kishim dy ferma. Nga njëra merrnim 1800 litra, kurse nga tjetra deri 1280 litra për kokë. Po kooperativistët mbajnë lop në oborrët e tyre, mbajnë lop dhe dhe ju përgjegja unë. Nga një lop na tha, marrim aq qumësht sa nga 50 dhi. Prandaj është arsyeshme që të shtojmë lopët dhe të luftojmë që nga çdo lop të marrim 3000 litra qumësht. Atëherë ne kishim 200 lop. Premtuam që me 1980 t'i bënim dy fish. Kurse sot ato arrin 1040 me 2980 kg qumësht në ditë. Në Hekal, shoku Enver foli me gëzim për ndryshimet që vijnë të re në këtë zonë malore, për të gjitha sukseset që na gëzojnë. Shoku Enver, na erdi, në radhë të parë njerë, shprehu kënaqësim që erdi në mes të popullit të Hekalit dhe të Mallakasës, në mes të popullit të këtij fshati, të Rapo Hekalit dhe Dervish Hekalit. Pas aksioneve, vjen të pushojnë në bylisin e lashtë një Hekal, vjen të shlodhet e të njëhet nga afër me traditën. Apollonia pak më tutje, një tjetër monument antik, një tjetër dëshmi e pasur kulturore. Në shëllirë ngjynte bukën fshatar ynë kur hante, por pjatën ama e kishtë skalitur me një bukuri e shije të rallë. E bukura ishtë në shpirtin e ti. E poshtë qytetit antik, tek shek fushat plot dritha që kanë lindur aty ku dikush tri e këneta, kupton sa thellë kërkon të udhëj syni dashur transformimin që duhet të pësonte toka duke zhvilluar kimin, duke prodhuar me ndihmën e saj plehrat që do të begatonin tokën. E ndjenë se si nafta dhe gazi bënd të dobishme, mandej të pazëvëndësushme edhe për bujqësin. Ne tani kemi të gjitha kushtet për të ngritur një industri të fuqishme kimike, duke filluar me prodhimin e plerave azotike. Filloi kështu ndërtimi një uzine të madhe moderne që do të prodhonte plera azotike e cila do të pasojë nga uzina të tjera. Duke zbatuar porositë e çmuara të shokut Enver, industria kimike po rritet e modernizohet nga viti në vit. Si bëri vizitën të këpusi erdi shoku Enver dhe ullë në barangën tonë në tërmjet punëtore që pushonin.
Nga pyeti për të gjithë, për kushtet e punës, për familjë, për shtëpinë, për furnizimin me ushqime. Pastaj folëm për rëndësinë e kësaj fontane. Në sajt e heroizmit të njerëzve dhe kujdesit të madh të partisë dhe të shtetit, ajo po zotërohet dhe nafta dhe gazi i saj po drejtohet atje ku duhet. Më kujtohet bizetuam gjatë edhe personat, ai na pyeti me ullësi edhe neve bëm disa vërejtje për to. Ndërmjet formave të reja të punës, së eksperimentuara e të zbatuara për të rritur efektivitetin e çpimit dhe shfrytëzimit të puseve, është edhe lëvizje e kullave në këmbë. Ajo sjell kursim të konsiderueshëm kohe e vlerash monetare. Perspektiva e naftës është e mirë. Të luftojmë për të nxjerrë sa më shumë naftë. Këtë prodhim shumë të rëndësishëm për ekonominë, për industrinë tonë. Në naftë kemi punëtor të lavdishëm, kuadro me eksperiencë, të gatshëm për të kryer çdo detyrë. Nga vizitat e shumta tek naftëtarët, është fiksuar edhe ky takimi për zëmërt me ta. Punojësit e naftës keni arritur suksese në punë. Ka qenë e kënaqshme veçanërisht puna e mjeshtërve, inxhinierëve e punëtorëve, por duhet pasur parasysh që vazhdimisht të mësoni. Kishit një laborator të mirë, tani keni një institut të mirë. Kthimi i laboratorit një institut u bë jo formalisht, por që vendin e parë ta zëri instituti e jo laboratori, i cili të jetë një mjet për vërtetimin e studimeve që bëhen. Të huajt dhe armiqt janë munduar të na luftojnë pikërisht këtu, duke na drejtuar të bëjmë një punë mekanike. Qyteza të reja, të bukura për naftëtarët. Lumturia e popullit. Ky është qëllimi i partisë sonë. Sa vepra ngrihen kudo tek ne për ta bërë të ardhmen edhe më të sigurt, edhe më të mirë. Ja këtu në Ballsh, parashikohet të ngrihet një rafineri nga më të mëdhat në vendin tonë. Djemtë e vajzat tuaja që do të punojnë në Ballsh, do të bëhen punëtor të Zot, drejtues e specialistë të shquar. Vetë Ballshi do të bëhet një qytet industrial me rëndësi. Zhvillimi industrisë në rajonin tuaj do të sjellë një përparim të paparë. E ngrihen vepra të reja.
Kuzina e vajrave lubrifikante, njëra nga më të mëdha të pesëvjeçarit. Vetëm kuadrot të larta aty punojnë rreth 600. Si me vitin 1955, prodhimi i naftës është rritur më shumë se 4 herë gjysmë. U gëzova kur i dëgjova zërin Gjasulos në telefon. E ftova të vinte e ai erdhi. Ullëm në dhomën për nga shi i kopshti e biseduam sa u kënaqëm për të njohurit nga Hekali, për të afërmit, për fëmijët. E pyeta Gjasulon për misrin e Hekalit e më tha se shkonte mjaftë mirë. Pastaj pyeta për ullin që u mbollën atje e më tha se janë shtuar e do të shtohen akoma. Te kju edhe bajame ka shumë, i thash, e më tregoj se ato kishin qelur që një janar. Sa trime janë, më tha, dhe lirin gjithmonë shumë fruta. Për popullin do të vinë gjithmonë ditë më të lumtura, i thash, Gjasulos, tek pinim kafe. Gjasulos i shkëlqyen syt, e tek ai si tek vetja, bash dëshirën për ta parë pa fund Shqipërinë. Të jetojmë e ta shohim pa fund Shqipërinë, se si do të rritet e zbukurohet. Takimin e shokut Ramizalia me popullin e Mallakastrës në qershorin e vitit të kaluar, pasi shprehu kënaqësinë për arritjet, ai tha se kjo Shqipëri, kështu siç është, e bukur dhe e fortë, është krijesë e Enver Hoxhës. Në unitet të çelikt rreth partisë, do çojmë më përpara fitoret e do ngrem më lart emrin e Shqipërisë sonë, siç donte udhëj se yni dashur shoku Enver. Transmetuam dokumentarin e kinostudios Shqipriere, Ron Populli, Ron Enveri. Vazhdojmë tani programin me koncertin e ansamblit të këngëve dhe valeve kombëtare të Republikës Socialiste të Vietnamit, i cili para pakosh dhe shfaqe në disa qytete të vendit tanë. Koncert i ansamblit këngëve dhe valeve popullore kombëtare të Vietnamit. Hapim programin. Melodi instrumentale klasike. Ekzekuton orkestra.
melodi me mandolin 12 telshe, era e lulles lotusit, e provincës Dong Thap, në Vietnamin e Jugut. Muzika Suan Khai ekzekuton Thung Bats. Melodia shprej erën aromatike karakteristike të lulles lotusit të krainës Dong Thap. Mosu largo, këngë populore e kënduar në provincën Bac Minh. Vajza i tho djalit, mosu largo, të rish me mua, në qofë se do të largohesh ti, duhet të rish me të tjerat. Në njën e pemës, gruaja prej të burin e saj të kthehet fitimtar nga lufta. Muzika, Fan Huyin Diu, këndoj në Hang Mai.
Kënga në majtë të malit, melodi me pyel. Homong shprej dashurin midis dy të rinjve të nacionalitetit Homong. Muzika ngujen Van Thang. Duke kujtuar Vietnamin e jugut, muzika ngujen Van Thang dhe Ngoc Phan ekzekuton Le Pho. Thank you.
para festës së qitjes, vajza i jep fjalën djalit se po të dalë shkëlqyshëm në qitje, do ta marr për burr. Muzika Qin Kui, këndojnë Huan Mai dhe Ohang Che. Vale, rruga për në pazar, kompozuar nga Min Kum, ekzekutojnë Thu Yen dhe Huang Qian. Thank you.
Melodi me mandolin një telshe, zëri daullës vogël. Melodia u bën thirrje shokëve për fest. Këngë popullore shqiptare, Shamia e Beqarit. Ekzekuton Huang Thaj. Dhe tani këngëtari Huang Che me këngët Të Pres, këngë popullore e provincës Bac Ninh, të Vietnamit Verior. Kjo këngë shpreh shqetësimin për vonesën e djalit. Thank you.
bon tình chờ sao chẳng thấy đâu mòn mỏi chim bay giữa cánh thâu em ơi anh vẫn đợi mỏi mòn thương nhớ có nhớ là nhớ ai ngồi trong cánh chim trời sao chẳng thấy đâu mảnh trắng treo suốt cánh thâu em ơi trăng đã ngả ngang đầu thương nhớ ai sương rơi đêm sắp tàn trắng tà cành tre đưa trước ngõ là gió lá đà em vẫn mong chờ sao chẳng thấy anh thương nhớ ai sương rơi đêm sắp tàn trắng tà cành tre đưa trước ngõ là gió lá đà em vẫn mong chờ sao chẳng thấy đâu sao chẳng thấy Të kthehemi në Tajnguen, melodi popullore në instrumentin popullor punuar në bambu. Melodia shpreh optimizmin për të kthyer në Tajnguen. Ekzekuton Funk Ba. Thank you.
U këndoj më ndërtuesve dhe këngën shqiptare, ti më je si një gonxhe. Këndon Hong Qe. Trong niềm vui của những người đón đến ngôi nhà mới mà chúng tôi vừa xây xong. Và em thân yêu ơi, ngày mai chúng ta lại lên đường tới những chân trời mới. Niềm vui của đôi ta về ngôi nhà thầm mong ước đã chan hòa trong niềm vui chung như nước sông ra biển lớn. Vecno Costintin, haide moi,
Melodi Medaule, muzika gjuetis, ekzekuton vetë autori Hwang Thai. Vale, ura e qopit, koreograf Hong Tien, ekzekutojnë Thu Yen, Min Kien, Huang Qien dhe Ngoc Feng. Vale është për gëzimin e të rinjve dhe të rejave në fest të nacionalitetit Khmu.
transmituam koncertin ansamblit të këngëve dhe valëve kombëtare të Republikës Socialiste të Vietnamit. Mirë më rëma, po japim emisionin e fundit të lajmeve. Afrimi festave të mëdha të nëntorit, 25 vjetorit të themelimit partisë dhe kongresit të nëntësaj, ka ngritur akoma më lartë mobilizimin e punonjësve në mbar vendin tonë. Të mobilizuar për ndër të 25 vjetorit të themelimit partisë dhe kongresit të nëntësaj, shumica e kolektivave punonjësve të rrethit të mirëditës mbyllën me arritje të mira detyrat e periudhës nëntëmujore, si dhe ato të dhjetëditorit të parë të muajit tetor. Midis tyre u dalluan veçanërisht kolektivat punonjësve të ndërmarrjes minerale Kurubnesh, të asaj gjeologjike në Rubik, të ndërmarrjes pyjore e të tjerë, që i bën realitet objektiva televizjes revolucionare flamurtar të zbatimit të mësimeve të shokut Enver Hoxha. Telekronisti ynë shkoi këtë ditë në një nga këta kolektiva të dalluar, në atë të fabrikës rafinimit të bakrit në Rubik. Prodhimi i përgjithshëm industrial në këtë fabrikë për periudhën e deritanishme u tejkalua me 2 milion lekë. Prodhimi i bakrit të rafinuar u plotësua 100.2%, i tungjit blok 116.3% dhe bakrit elektrolitik për eksport 105.3%. Në pararoj vazhdojnë të qëndrojnë punojësit e reparteve të rafinerimit, të elektrolizës dhe të petzimit. E rëndësishme është se këto arritje janë shoqëruar me një ulje të kostos së prodhimit që për 9 mujorin arrin shifrën 1 milion lekë më pak se detyra. Në arritje në këtyre treguesve pozitiv ka ndikuar dhe furnizimi ritmik nga kombinati kimiko-metallurgjik i Laçit me bakar anodik dhe elektrolitik. Shembullin e punojësve të fabrikës së rafinerimit, po e ndjekin edhe ata të fabrikës së shkrirjes së bakrit, të cilët tani po punojnë me objektivin që remontin e fabrikës ta përfundojnë deri më datën 16 tetor, 10 ditë më shpejt se afati. Një ndër veprat e rëndësishme që është parashikuar të ndërtohet gjatë tipes veçare në rrethin e Matit është edhe fora e tretë e shkrirjes që bën pjesë në zgjerimin e uzinës së ferrokromit në Burrel. Ndërtimi i kësaj vepre është parashikuar të përfundonte në korrik të vitit 1988, por duke u thelluar në porositë e partisë për shpejtimin e afateve të ndërtimit të veprave të pesëveçarit, janë marrë dhe janë hartuar grafik të tillë pune që ajo të përfundojë një vit para afatit. Për këtë qëllim këto ditë ndërtues dhe montator po punojnë me një mobilizim të përgjithshëm në të 7-9 objektet e veprës. Deri tani në këto objekte janë bërë mbi 3000 metra kub dhe gërmime, janë përgatitur 30 ton tubacioni, janë betonuar plintat e para të korpusit hapësirës së shkrirjes e të derdhjes e shumë të tjera. Vënia në punë e kësaj fure do të rrisë edhe 50% prodhimin e ferrokromit. Ndërkohë në një nga mjediset e tjera të kësaj uzine ka filluar puna e po punohet me aksion për ndërtimin e linjës së përpunimit të skorjes. Për këtë objekt po punohet me objektivin që ai të dorëzohet në prag të kongresit të 9 të partisë. Nga vënia në punë e kësaj linje, çdo vit do të përfitohen 1500 ton ferrokrom. Në afro 700 artikuj të ndryshëm për nevojat e përdorimit të gjërë, ka arritur aftësia prodhuese e fabrikës së plastikës në Durrës. Vetëm gjatë 9 muajve të kaluar, kolektivi i kësaj prodhoi 27 artikuj të rinj nga 19 të parashikuar në planin vjetor. Duke punuar për të vënë në jetë porositë e shokut Ramiz Alia, gjatë takimeve me komunistët dhe punonjësit e rrethit të Beratit, punëtorët dhe specialistët kanë përqendruar vëmendjen për realizimin e detyrave në prodhimin e artikujve të konsumit të gjerë, si dhe për nevojat e industrisë, bujqësisë, shëndetësisë e të tjerë. Gjatë kësaj periudhe punëtorët gjetën rrugët për shfrytëzimin më efektiv të mbetjeve teknologjike. Duke ripërtritur mbeturinat e lojrave për fëmijë, u arrit një kursim prej 300 mijë lekësh. Po studiohet shfrytëzimi i mëtejshëm i mbetjeve teknologjike dhe futja e tyre në një përqindje sa më të madhe në përzirit me lëndën e parë për të prodhuar sidomos artikuj të ndryshëm pa cenuar cilësinë e tyre. Në kooperim me disa uzina mekanike brenda rrethit, po eksperimentohet zëvendësimi i bokullave të bronzit me ato plastike. Redaksia e informacionit në televizion së bashku me Këshillin e Përgjithshëm të Bashkimeve Profesionale të Shqipërisë, ashtu si në muajin e kaluar që transmetoi disa kronika ballafaqëse, dhe këtë muaj do të ndalet në disa ballafaqime në degët kryesore të ekonomisë. Të ndjekim kronikat. Si për të gjithë vendin, edhe për minatorët, zjarmtarët dhe vagonistët e minierave metalifere, afrimi i Kongresit të 9 të partisë dhe 25 vjetori i themelimit të saj
porrit mobilizimin dhe frymën e aksioneve për realizimin e detyrave dhe zotimeve të marra në kuadrin e lëvizjes revolucionare, flamurtar të zbatimit të mësimeve të shokut Enver Hoxha. Ajo që duhet evidentuar në këtë degë të rëndësishme të ekonomisë është fakti se dy minierat tona më të mëdha, ajo e Burqizës dhe e Batrës, mbyllën deficitet dhe dhanë mbi planin e 9 muajve përkatësisht 2300 dhe 1000 ton mineral kromi. Këto kolektiva tani punojnë me objektivin që t'japin deri në kongres 16.000 ton krom mbi planin. Si degë, prodhimi i përgjithshëm industrial u realizua në masën 98.2%, më mbrapa me këtë tregues, paraqiten minierat e Spaçit dhe e Boksitit e Tiranës, ndërsa tregues të mirë kanë arritur kolektivat e minierave të Kalimashit, Gjegjanit, Fusharsit, Kurbneshit e të tjerë. Konkretisht, prodhimi i nxjerrjes së mineralit sipas ndërmarrjeve u realizua si më poshtë. Miniera e kromit Bulqiz 100.6%, miniera e kromit Batër 100.1%, miniera e kromit Kalimash 108.4%, miniera e kromit e Kamit 100.6%, miniera e kromit Katiel 94.8%, miniera e Bakrit Kukës 104.5%, miniera e Bakrit Fusharës 108%, miniera e Bakrit Spaç 92.8%, miniera e Bakrit Kurbnesh 104.4%, miniera e Bakrit Rehov 100.1%, miniera e Bakrit Shkodër 109%, miniera e Hekur Nikelit Pishkash 101.7%, miniera e Hekur Nikelit Çervenak 101.7%, miniera e Hekur Nikelit Bitinsk 102.7%. Pra, si shikohet dhe nga rezultatet, prodhimi i nxjerrjes së mineralit me përjashtim të dy minierave Katil dhe Spaç është realizuar dhe tekaluar. Nuk janë vetëm treguesit në rritje, por edhe mobilizimi, organizimi, drejtimi i punëve dhe emulacioni socialist, i cili jo vetëm pasqyron, por edhe i paraprin dhe nxit mendimin punëtor. Organizatat e bashkimeve profesionale të minierave të Bakrit, Fusharës dhe Gjegjan, ballafaqimin çdo ditë me zotimet e marra e kanë bërë metodë pune. Asnjë minator nuk largohet nga fronti i punës pa realizuar zotimin. Kjo ka bërë që rezultatet e këtyre ndërmarrjeve të jenë gjithnjë në rritje. Por krahas arritjeve që kanë në këtë degë, më mirë duhet të punojnë kolektivat e minierave të Bulqizës dhe Batrës për mos realizimin e planit eksportit dhe minierave të Spaçit dhe Rehovës për mos realizimin e koncentratit të Bakrit. Tani më pak se një muaj në ndan nga kongresi i nëntipartisë. Nderi të gjithve kërkon që të shkojmë në këtë ngjarje të madhe me detyra e zotimeve të plotësuara. Prandaj, ashtu siç na porosit partia, le ta kthejmë këtë muaj në një periudhë sulmi të paparë për të plotësuar frontalisht të gjitha objektivat që kanë vënë vektes minatorët, zjarmtarët, vagonistët e gjithë punonjësit e tjerë të minierave. Nëntë muajt që kaluan ishin një periudhë përpjekjesh të gjithanshme të kolektivave punonjësve të industrisë metalurgjike të vendit. Ngjarjet e këtij viti, 45 vjetori i themelimit të partisë dhe kongresi i nënt i saj, nxitën një entuziazëm dhe mobilizim midis punonjësve të kësaj dege të rëndësishme të ekonomisë. Kështu prodhimi i përgjithshëm për periudhën 9 mujore u realizua. Kombinati metalurgjik Çeliku i partisë Elbasan 103.6%, uzina e telave Shkodër 100.3%, uzina e Bakrit Rubik 101.2%, uzina e Bakrit Kukës 95.8%, uzina e Ferrokromit Burel 108%. Ndërsa detyrat në eksport u realizuan. Kombinati metalurgjik Çeliku i partisë Elbasan 100%, uzina e telave Shkodër 100%, uzina e Ferrokromit Burel 100%. Në luftë për të mos e ndarë fjalën nga veprat, duke përballuar mjaft vështirësi të rritjes së bllokadës, punojësit e industrisë metalurgjike dhanë më tepër se plani produkte si kallëpe çeliku, giz, çeliqet pezuara, koks metalurgjik, ferrokrom, bakër elektrolik, bakër të rafinuar, tela bakri e të tjerë. Duke u njohur me rezultatet e deritanishme, në pararoj vazhdojnë të qëndrojnë punojësit e uzinës së ferrokromit, që deritani kanë dhënë 2900 ton ferrokrom mbi planin, duke bërë kështu të mundur që deri në kongresin e 9 të partisë, zotimin edhe për 3000 ton ferrokrom mbi planin ta bëjnë realitet. Në një radhë me të përparuarit është edhe kolektivi punonjës i kombinatit metalurgjik Çeliku i partisë Elbasan,
ku të gjitha kolektivat realizuan prodhimin e përgjithshëm industrial për 9 mujorin, duke dhënë mbi planin afro 23 milion lek. Vazhdojmë emisionin e lajmeve. Piktori Sadik Kasa po punon në kompozimi me tem lirike, Gëzimi i jetës, ku në qendër të tablos është një nën me fëmijën e saj të lumtur në një park Çlodhës. Ky piktor po ashtu do të paraqesë në ekspozitën kombëtare edhe disa peizazhe nga bazat e luftës nacional çlirimtare, peizazhe industriale e të tjerë. Edhe piktori Ylli Haruni është duke punuar kompozimin Poezia e Çelikut. Në qendër të tablos jepen dy të rinj që i gëzojnë shkrirjes. Po ashtu, piktori Ismail Sani është në përfundim të kompozimit flamurtar dhe piktor amator. Nasuf Miftari, kompozimin projektusja e artshme. Në shtëpinë e kulturës Manush Alimani të qytetit të Lezhës u hap ekspozita vetjake e piktorit Agim Peraj. Piktori lezhjan, i pasionuar pas gjinisë së arteve të aplikuara të tekstileve, ka punuar prej kohësh për përgatitjen e ekspozitës. Janë 65 punime të realizuara në mëndafsh, dok, basëm e të tjerë. Ekspozita po ndiqet me interes. Siç na tha autori, ndiq kënaqësi të madhe që ekspozita u hap pikërisht në këtë ditë, që shoku Ramiz Alia në takimin me tekstilistët Beratas u tha atyre fjalë të ngrohta e njëkohësisht dhe detyra. Shpresoj që punimet e mia të shërbejnë tekstilistëve. Gjatë muajit shtator, 30 të rinjë të reja, studentë të Universitetit të Tiranës dhe të Institutit të Lartë të Arteve, qëndruan e ndihmuan për gjallërimin e mëtejshëm të jetës kulturore artistike në disa fshatra të rrethit të Matit. Gjatë qëndrimit në këtë rreth, ata bashkëpunuan dhe me organizatat e rinis të këtij rrethi, organizuan mbi 45 veprimtarisi takime e biseda me të rinjë kooperativist, pasdite tematike, sportive e shumë të tjera. Duke punuar e jetuar së bashku me kooperativistët për disa ditë me radhë, studentet ndihmuan edhe për disa probleme të mënyrës së jetesës në fshat. Brenda 25 ditëve të rinjtë e kësaj brigade kulturore kaluan në 10 fshatra. Ndër veprimtaritë e zhvilluara nga kjo brigadë kulturore, me interes u ndoqën shfaqjet artistike të grupit të kulturës së kësaj brigade. Veprimtaritë kulturore artistike në rrethin e Tropojës kanë një gjallëri të veçantë gjatë kësaj periudhe. Ditët e fundit u dha premiera e re i trupës së Pallatit të Kulturës Dardania të qytetit të Bajram Curit. Në program përfshirëshin këngë që i kushtoheshin transformimeve të mëdha që kanë ndodhur gjatë këtyre viteve edhe në malësitë e Tropojës si në mbar vendin ton, figurave të shquara historike e të tjerë. Për interpretim të mirë dhe me nivel artistik, u mirëpritën artistja e merituar Fatime Sokoli me këngën Të paçim sa tjetë jeta, që i kushtoi të jetës dhe veprës së pavdekshme të udhëheqësit legjendar, shokut Enver Hoxha. Fatmira Berçani me këngën Fal me shëndet çoni kuvendit, Caje Poleshi me këngën Kur përcjell Bishka Ylberin e të tjerë. Mbresat e shikuesit la edhe kantata e kompozuar nga kompozitori Kol Susaj, Shqiponja e Furtunave, që i kushtohet partisë sonë Sokolesh në 45 vjetorin e themelimit të saj. Këto ditë, kryetari i Delegacionit Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë në sesionin e 21 të Asamblesë përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, ministri i Punëve të Jashtme Reis Malile, pati një takim në selinë e kësaj organizate me sekretarin e përgjithshëm të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, Javier Perez de Cuellar. Në këtë rast u shkëmbyen mendime për problemet e sesionit të 41 të Asamblesë përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, si dhe për disa çështje të situatës së sotme ndërkombëtare. Më 7 tetor u nënshkrua në Beograd protokolli për shkëmbimin e mallrave për vitin 1987 midis qeverisë së Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë dhe Këshillit Ekzekutiv Federativ të Kuvendit të Republikës Socialiste Federative të Jugosllavisë. Për palën shqiptare, protokolli u nënshkrua nga zëvendës ministri i tregtisë së jashtme Pajtim Ajazi dhe për palën jugoslave nga zëvendës sekretari për tregtinë e jashtme Metodi Smilenski. Në ceremoninë e nënshkrimit ishin të pranishëm anëtarët e të dy delegacioneve dhe ambasadori i jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë në Republikën Socialiste Federative të Jugosllavisë Lik Seiti. Republika Popullore Socialiste e Shqipërisë do të eksportoj në Republikën Socialiste Federative të Jugosllavisë mineral dhe koncentrat kromi, energji elektrike, tela bakri, mallra të përdorimit të gjerë dhe artistik, kimikate të ndryshme, bim mjekësore dhe esenca, rëshirë pishe, konjak e të tjera, dhe do të importoj tubo të ndryshme, qeliqe, kablo, azbest, fije sintetike, kimikate të ndryshme, makineri e pajisje e të tjera.
Gjatë qëndrimit në Beograd, delegacioni qeveritar, tregtar, shqiptar, i kurisuar nga zëvendës ministri i tregtisë jashtme Pajtim Ajazi, u prit nga sekretari federativ për tregtinë jashtme të Republikës Socialiste Federative të Jugoslavisë, Nenad Krçiç. Me këtë rast, u shkëmbyen mendime për ecurinë dhe zhvillimin e mëtejshëm të shkëmbimeve tregtare midis të dy vendeve, sidomos për rritjen e gamës mallrave të eksport-importit e të tjera. Në kuadrin e 45 vjetorit të themelimit të Partisë Punës të Shqipërisë dhe Kongresit të nënë të saj, Ambasada e Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë, në bashkëpunim me Drejtorinë e Kulturës në Ministrinë e Arsimit dhe Kulturës të shtetit Puebla të Meksikës, organizoi në qytetin Puebla ditët e filmit shqiptar. Merrnin pjesë njerëz të artit e të kulturës, gazetar të shtypit, radios dhe të televizionit, student, punëtor, miq e dashamirës të vendit ton e të tjerë. Me këtë rast u shfaqën filmat artistik dhe dokumentar Lëlkuqet Mimore, Njeriu i mirë, Kur xhiroi një film, Toke begat, Rinia, një këngë e bukur. Fjalë në rastit në ceremoninë e përurimit të veprimtarisë e mbajti regjisori Fausto Sebastian, i cili ndër të tjera tha: Kinematografia shqiptare, megjithëse, shquhet për originalitetin dhe mjeshtrinë e lartë artistike. Ajo vënë në qendër njeriu dhe heroin pozitiv, edukimin e tij me ndjenjat e larta të patriotizmit, të adhe dashurisë, të solidaritetit. Tematika e filmit shqiptar është e gjerë dhe e larmishme. Ajo i transmeton brezit të ri luftrat heroike që ka bërë populli shqiptar në shekuj kundër pushtuesve të huaj për liri dhe dinjitet kombëtar. Ajo tregon për punën heroike të popullit shqiptar për ndërtimin e jetës së re pashtypës dhe pashfrytëzues. Kinematografia shqiptare mbështetet fort në tabanin kombëtar dhe njëkohësisht shquhet për mjeshtrinë e lartë artistike. Pjesëmarrësit ndoqën me interesim filmat dhe vlerësuan arritjet e kinematografisë shqiptare gjatë viteve të pushtetit popullor. Njoftimet nga Managua lidhur me aeroplanin amerikan të rrezuar të hënën nga forcat nikaraguane të mbrojtjes dhe kapjen e një këshilltari ushtarak amerikan sillin dëshmi të reja për pjesëmarrjen e drejtë për drejtë të Shteteve të Bashkuara në veprimet agresive kundër Nikaraguës. Në një konferencë shtypi të mbajtur në Managua, komandanti i forcave nikaraguane të vendosura në pjesën juglindore të vendit, koloneli Calderon, bëri të ditur se ushtarakut amerikan që u kap pas rrëzimit të aeroplanit, ju gjetën dokumente të cilat të provonin se ai ishte anëtari grupit të këshilltarëve amerikan në Salvador. Dy pjesëtar të tjerë të ekipazhit të aeroplanit ishin ushtarak që kishin marrë pjesë në luftën agresive të Shteteve të Bashkuara në Vietnam. Këshilltari amerikan i kapur deklaroi para gazetarëve në konferencën e shtypit të organizuar në Managua se aeroplani i ngarkuar me municione dhe raketa antiaerore ishte nisur nga aeroporti i Ilopangos në Salvador dhe se në këtë aeroport gjenden edhe 4 aeroplan të tjerë që shërbejnë për furnizimin e bandave somoziste në Nikaragua. Sekretari Amerikan i Shtetit Schultz, në një deklaratë të bërë me anë të radios, pretendoi se administrata amerikane nuk ka asnjë lidhje me incidentin e aeroplanit të rrezuar në territorin nikaraguan. Dhe shtoi se gjoja aeroplani ishte marrë hua nga persona privat. Ndërkohë në shtypin amerikan u njoftua dje se Drejtoria Qendrore e Zbulimit e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, CIA, që është ngarkuar nga administrata e Reaganit për të organizuar dhe drejtuar veprimet e bandave somoziste në Nikaragua, përdor edhe shoqëritë ajrore amerikane për të furnizuar me armë mercenarët e saj. Për këtë qëllim janë përdorur për shembull shoqëritë Southern Air Transport, Trans American Airlines dhe Marker. Sipas një njoftimi të AFP-s, një antar i dhomës së përfaqësuesve të Kongresit Amerikan Henry Gonzales pohoi dje para gazetarëve se në bazën e forcave ajrore amerikane pranë San Antonios të shtetit Texas ishte rrëzuar të shtunën një aeroplan tjetër që transportonte armë për mercenarët somozistë në Nikaragua. Ai shtoi se aeroplani i përkiste shoqërisë Southern Air Transport dhe se kjo shoqëri është përdorur shpesh në të kaluarën për misione të CIA-s. Kryetari i Organizatës për Çlirimin e Palestinës, Yasser Arafat, dënoi dje në një konferencë shtypi në Kuwait komplotet e pareshtura kundër lirisë dhe pavarësisë së popujve arab dhe në mënyrë të veçantë kundër luftës së popullit të shumëvuajtur palestinez për të çliruar atdheun e vet të pushtuar. Ai deklaroi lidhur me këtë se komplotet të një pasqyshme kanë të bëjnë me realizimin e të ashtuquajturit proces të paqes në lindjen e mesme në bazë të planit Reagan të paqes, synimi i të cilit është mbrojtja e interesave të mëdha neokolonialiste të imperializmit amerikan në këtë rajon, nëpërmjet përkrahjes së gjithanshme të agresorëve sionist
në planet e tyre kriminale kundër popujve arab. Duke bërë fjalë për bombardimet e kampeve të refugjatëve palestinezë në Libanin e Jugut nga ana e forcave të milicisë shiite Amal, Arafat theksoi se kjo është një masakër e organizuar nga regjimi i Tel Avivit nëpërmjet generalit izraelit Rafael Eitan. Kryetari i organizatës për çlirimin e Palestinës denoi gjithashtu përgatitjet e hershme të pushtuesve sionist për një agresion të ri kundër Libanit dhe bëri thirrje për forcimin e unitetit në luftën çlirimtare kundër agresorëve izraelit. Edhe në mbyllje, koha sot dhe parashikimi për nesër. Mi vendin ton ka qenë kohë kthjellët dhe me vranësira të pakta mbas dite. Era ka fryrë lehtë nga veri perëndimi. Temperaturat më të ulta dhe më të larta kanë qenë si më poshtë. Bajram Curi 10-23, Shkodra 12-27, Puka 9-20, Kuksi 8-27, Lezhë 11-24, Rrëshqeni 8-27, Peshkopia 9-25, Tirana 12-27, Durrësi 16-22, Elbasani 8-28, Lushnja 12-27, Gramshi 9-22, Qyteti Stali 11-28, Berati 12-27, Fieri 10-26, Vlora 12-26, Librazhdi 11-26, Pogradeci 9-25, Korça 9-24, Erseka 7-22, Qorovoda 8-28, Tepelena 8-27, Përmeti 12-29, Gjirokastra 8-29, dhe Saranda 13-25 gradë Celsius. Gjatë 24 orëve të ardhshme do të jetë kohë me vranësira të shregullta më të theksuara gjatë ditës. Era do të fryjë e lehtë nga veri perëndimi. Temperaturat më të ulta dhe më të larta në vendet malore do të jenë 9 dhe 22, në vendet e ulta 13 dhe 26, ndërsa në Bregdet 16 dhe 24 gradë Celsius. Dham emisionin e fundit të lajmeve. Natën e mirë. Dashur telespektator, përpara se të ndajemi, përjohim me programin e transmetimit për ditën e nesërme, e njëjtë 9 tetor. Në orën 18 emisioni lajmeve. Në 18:15 emision për fëmijë Shkëndijat e para. Të ftuar në studio do të jenë nxënësit e rrethëve shkencore të shkollave Fanori dhe Sabaudin Gabrani, të cilët do të tregojnë për njohuritë e tyre në lëndët e fizikës dhe të kimisë. Më pas, programi për fëmijë do të vazhdojmë emisionin e dytë të ciklit në për bazat e luftës nacional shërimtare, ku tregohet për disa nga bazat ku ka punuar Shoku Enver gjatë luftës nacional shërimtare në Elbasan dhe në Berat. Timrit e zemrës për ty parti, titulohet koncerti ansamblit folklorik të Pukës, që do të transmetojmë në orën 18:55. Në orën 19:35, në rubrikën Trupi dhe Shëndeti, do t'jenë të ftuar mjek nga qyteti i Shkodrës, që do t'u përgjigjen pyetjeve të telespektatorëve. Në orën 20, revista televizive dhe koha. Në 20:30, dokumentari i kinostudios Shqipëria e Re, Me Enverin zgjua malet, i cili i kushtohet takimeve dhe vizitave të shokut Enver Hoxha në rrethin e Pukës. Në orën 20:55, do të shfaqim filmin artistik të kinostudios Shqipëria e Re, Asgjë nuk harrohet. Në orën 22:10 emisioni fundit i lajmeve dhe në 22:30 mbyllja e programit. Natën e mirë.